Ishtë të përndjekurit politike I kërkojnë qeveris të shtoj fondin e dëmshpërblimit për vitet e burgut gjatë regjimit komunist, me qëllim që ky proces të mbyllet brenda 2 viteve, ose deri në fundin e vitit 2025. Aktualisht po jepet kosti I 4 që të përfitojnë 3 shikimtarët e të ekzekutuarve, si dhe një kontingent I mbetur I shtë përgosurve. Janë 10.000 dosje, ndërkohë që fondi I caktuar përballon vetëm 7.000 prej tyre. Për pjesën tjetër ku fondi prej 10 milion eurosh duhet shtuar, sipas drejtuesve të ishtë përndjekurve, një pjesë e tyre përket qarku të Shkodrës, sqaron Zenel Drangu. Në Shkodër janë 601 të pushatum, pra janë 601 familje që pretendojnë dhe presin betë drejt për më marrë kisin në vazhdim. Dhe janë 2800 familje ishtë burgosur politikë që kanë vdekë, pra që presin më marrë e dëmshpërblimin. Pra janë një shumë e konsiderushme në rrathin e Shkodrës. Pra dhe më thonë se rrathin e Shkodrës ka pas persekucionin e matë malë sa tre rrathe tjera të Shqipnisë atër në kohë. Drangu thot se në këtë pikë ka detyrimin të luajë një rol të madh në institutin e ishtë të përndjekurve politik, si ndërmjetës I ishtë të përndjekurve dhe qeverisë. Instituti du të angrizonin shumë në këtë punë dhe nuk është nevoja shoqatave sa aja është koordinatori mes nesh dhe të qeverisë. Nuk është të s'ka punu, se ka punu, por du të angrizonin I fije ma shumë drejtori Bilal Gola në lidhje me këtë problem. Sa është përfajsusi jonë, pra koordinatori jonë, taj I kena shpresat që me nga I zanin të qeveria që me thonë të shtohet fondin. Në 10.000 dosje, marrin 7.000 dosje, 3.000 dosje, meten për me marrë në fondin në vitit të arshëm. Dhe kja është një problem shumë I malë që nuk mundën me marrë një kisë të pakten. Unë do roshe që të banë që të marrin dy kise si shmorë me nëpë. Në vit dy kise, pa të pakten një kisë të marrin, se pa vdesin e pa shkojnë që anë vjetër. Si pas drejtuesve të shoqatës, se ishte përndjekurve politik, shuma që kërkohet për të mbyllur dëmshpërblimin për vitet e burgut, gjatë regjimit komunist, arrin në 30 milion dolar, 10 milion I ka miratuar qeveria, mbeten edhe 20 milion të tjerë, që përfundimisht ky proces të konsiderohet I zgjidhur.